Albimu Hullari kishte pak ditë që ishte kthyer nga Amerika dhe 24 vjeçari del të jetë një ekselent në mësime, studionte dhe punonte në vendin e ëndrave. Të afërmit e njëni si person të qetë, pa precedente më parshëm, por ai mori jetën në nënës së tij, duke e mbytur me plastmast. I riu mendohet se vuante nga depresioni. Albi ka qenë në krizë të thellë në momentin e arrestimit dhe rrugës për në polici ka kërkuar të pitë vetëm ujë. Para oficerëve të policisë gjyqësore, ai ka qenë i qetë dhe ka thënë vetëm një frazë: "Çfarë ishte ajo që bëra?" Muhullari ka pranuar krimin dhe njëkohësisht ka refuzuar të jap shpjegime për ngjarjen, duke thënë se do t'i bëjë të dytër arsyet në moment tjetër, pasi nuk është në gjendje që të flasë tani. Fqinjet nga ana tjetër pohojnë se Albi ka qenë duke kërkuar një armë kur mborriti në Shqipëri, për arsye që ende nuk dihet. Ishin familje respektuar, se prisnim gjallë në botë, s'kishte pse ta bënte. Ishin shumë të mirë, asnjëri nuk e priste. Djali ka qenë në shkollë për së mbari. Nuk e di, fati keq për të dy, edhe për djalin edhe për atë, grua e rallë, shprehen fqinjet.